Kolegu ynë i zërit Amerikës Ilir Ikonomi sapo botoi në Tiranë librin e tij të ri Pushtimi, libri i flet për pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste. Botimi tërhoqi vëmendjen e opinionit sepse për të parë publikohen në të raportet e ish-ambasadorit amerikan mbi pushtimin e Shqipërisë. Ky është libri i tretë i Ilir Ikonomit mbi ngjarjet historike në Shqipëri. Korrespondenti ynë Ilir Anagolli ka përgatitur materialin. Publikimin e librit më të ri Pushtimi, autori Ilir Ikonomi e bëri mbrëmë në hollin e Universitetit Evropian të Tiranës në mesin e një numri të madh profesorësh, kolegësh, politikanësh dhe studentësh, edhe pse një pasdite e vrentur me shi, interesimi për këtë libër ishte i veçantë. Historia e pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste në prag të luftës së dytë botërore është shkruar shumë herë, por këtë radhë ajo tregohet nga shefi misionit diplomatik amerikan në Tiranë viteve 30, Hugh Glendy Grant. Megjithatë, kur të lexojmë librin vërtet ne do t'i ballafaqojmë se sa ka pas plot libra, për ka dhe botime të tjera dhe autor të tjerë sa i takon në pragu të luftës dytë botërore apo King mbretit Zogi kështu më radh, megjithatë besoj që kemi ndonjë libër mjaft të këndshëm. Në ceremoninë morën pjesë figurat e njohura të medias, të politikës dhe të jetës akademike në vend. Historianët vlerësuan përpjekjen e Ilir Ikonomit për të ndriçuar ngjarjet më të rëndësishme në jetën e Shqipërisë. Ilir Ikonomi, ashtu siç ka bërë në librat e tjera, edhe në këtë rast ka ditur të zgjedh një temë pikante dhe të zbardh misteret që ende ekzistojnë rreth kësaj teme, megjithse është shkruar shumë për këtë çështje. Pra, fillesat e pushtimit fashist të Shqipërisë në optikën e një ambasadori amerikan. Studiuës të tjerë vlerësuan faktin se për shumë dekada historia e Shqipërisë është shkruar me shtrëmbërime ideologjike, pa shfrytzuar gjitha burime dokumentare, duke zmadhuar dhe shtrëmbëruar fakte dhe duke paragjykuar protagonistët e ngjarjeve. Sikur të merret bashkësia e burime arkivore britanike, angleze, italiane, ajo çfarë ne dim për pjesën e historisë së luftës së dytë botërore do të ndryshonte tërësisht qasje. Do ndryshonte edhe impostimi i, le të themi, i ngjarjeve, do të ndryshonte edhe pjesa që i përket vlerësimit të gjithë periudhës së luftës së dytë botërore, veçanërisht periudhës së parë dhe të dytë. Ndërsa vetë autori, kolegu i zërit Amerikës Ilir Ikonomi, thotë se libri Pushtimi u shërben mjaft lexuesve të rinj të pa indoktrinuar nga historiografia e mëparshme, sepse është shumë pranë të vërtetave, nga që është shkruar me gjakftotësi dhe përkushtim prej atij vetë dhe ish-ministrit amerikan Grant. Kur kam shkruar këtë libër, kam patur ndërmend lexuesin që nuk e ka shumë idenë se çfarë ka ndodhur, edhe jo vetëm që nuk ka shumë idenë, por edhe nuk ka ndonjë interesim të shprehur për atë që ka ndodhur vite më parë. Unë e shikoj lexuesin e ri si sigur po distancohet pak nga historia dhe nga libri në përgjithësi, dhe unë mendoj ta mbaj të fokusuar edhe te këto ngjarje që kanë rëndësi kritike për historinë e Shqipërisë. Ky libër sjell për herë të parë tek lexuesit shqiptar një dëshmi të gjatë, një raport të thelluar diplomatik dhe këndvështrimin amerikan mbi pushtimin e Shqipërisë nga fashistët. Krahas librit të ri Pushtimi, Ilir Ikonomi është autor edhe i disa librave të tjerë me ngjarje themelore në historinë e Shqipërisë, si Pavarësia dhe Ismail Qemali dhe Faji Konica, ish-ambasadori shqiptar në Washington. Për zërin e Amerikës, Ilir Anagolli, Tiranë.